Përsa i përket pameve, ja ku kemi dhe autorin e kse kronike, ndodhe për kram meje, urime Ilda. Falim deri, të letë për të për të Sport News i ka kushtuar një vëmendje të veçantë të ndeshjes së sotme, kësaj ndeshjeje të rëndësishme dhe një vëmendje të cilën e meriton plotësisht. Kështu në orën 19:30 do të shfaq një dokumentar special për historikun e rivalitetit mes dy klubeve për të vjuar më pas me një edicion special pikërisht në orën 20 me shumë të ftuar me plot informacione dhe materiale të rëndësishme për sa i përket kësaj përballjeje për të analizuar dhe përjetuar emocionet e derbit të Barcelona Real Madridit. Skënderbeu nuk arriti të përfitojë nga api.